Kërkesa e lartë për regjistrimet në shkolla, sidomos në klasat e para në Tiranë, ka bërë që numri në klasat të plotësohet dhe shkollat të mbyllin regjistrimet. Kështu ka ndodhur në shkollën 1 Maj në Tiranë, ku prindrit edhe pse kanë pritur dhe janë shtyrë në radhë, nuk kanë arritur të regjistrojnë fëmijët pranë lagjes ku banojnë. Jashtë kësaj shkolle kanë mbetur edhe fëmijët, të cilët kanë ndjekur parashkollorin në bankat e kësaj shkolle. Mbyllu klasat e parë? Po, e kam mbyllur. Ju me lagje banim këtu jeni? Jo, jam në Arit Lem Shqipe, që pa shajysa. Ja kam çu parashkollorin kam pastu. E ke pastu. Po çfarë thon në shkolla? O më ndo ma thon, o më ndo kam çete para si vetë. Ku do të shkoni për ta regjistruar? Kush ju dëgjon do? Ai nuk shkon se ai ka ardhur, ka krijuar shëjtnik këtu. Jena në çka namoj të jemi këtu. Edhe nuk shkam shkolla, do të shkoj atje gjysë sot, sa mos shkoj fare. Kjo nën e cila ka vajzën në klasën e 5 të kësaj shkolle dhe banon po në këtë lagje, nuk mundi dot ta regjistronte në klasën e parë vajzën tjetër në të njëjtën shkollë me motrën e saj, për shkak se regjistrimet nuk vjojnë më dhe klasat janë mbyllur. Ajo pohon se drejtoresha e kësaj shkolle regjistron jo sipas kritereve, por sipas dëshirës së nxënësit. Dje erdha kam ndonjë një armstyr në radhë aty mbas dere, 3 orë kam ndonjë në radhë. Jam gjithë lart me dokumenta në dorë, drejtoresha mbylli zyrën e vet dhe po ditë ishte ora 11 e ca. Me parashkollorin, me klasën e parë është marrë vetë drejtoresha. Do me thonë, ajo ka regjistruar kë ka dashur. Ajo ka regjistruar fëmi të palatit tim, që kanë të njëjtën adresë, edhe nuk ju ka thonë që nuk ju takon juve këtu. Unë kam vajzën tjetër këtu, unë jam në punë, nuk mund të përcjell dy fëmi në të njëjtën orar në shkolla të ndryshme. Edhe në drejtoresha e kësaj shkolle jashtë kamrës, konfirmon se regjistrimet vijojnë për klasat e tjera, por jo për klasën e parë. Kërkesa e lartë e prindërve që të zgjedhin shkollat më të mira, edhe pse nuk banojnë në ato lagje, bëjnë që vetë banorët e njësive administrative ku janë dhe shkollat, të dërgojnë më larg fëmijët e tyre për të marrë dije në bankat e shkollës.